Se cili prej nesh ka vënë shpenzimet për të konsumuar perimet e stinës dhe frutat, ato janë ritur ndjeshëm gjatë këtij sezoni. Në fund të muajit të gjithë pyesim, si kanë ikur të ardhurat. Me të njëjtën sasi parash, prej 3 vitesh del nga tregu me më pak blerje nga tregjet e fruta perimeve. Nga një vëzhgim i bërë në tregun e madh të fruta perimeve në Durrës, vihet re që produktet nuk mungojnë, të gjitha të stinës, por jo vetëm, edhe ato që prodhohen në sera. Edhe në pikun e prodhimit të produkteve bujqësore, çmimet vazhdojnë të jenë të larta, duke u bërë të papërballueshme për konsumatorët, veçanërisht ata me të ardhurat të ulta.